Europa ka qenë në krah të Ukrainës që nga dita e parë, sepse ne e dim që e ardhmja e kontinentit ton po shkruhet këtu. Ne e dim se ju po luftoni për më shumë se vetveten. Liria është në rrezik. Kjo është një luftë e demokracive kundër regjimeve autoritare. Putin po përpiqet të mohojë ekzistencën e Ukrainës, por në fakt ajo çka ai rrezikon është ardhmja e Rusisë. Prezenca e jonë në Kiev jep një mesazh shumë të qartë. I gjithë bashkimi europian është krah Ukrainës, për aq kohë sa do të duhet dhe ne do të mbështesim Ukrainën, ashtu siç bëjmë me të drejtat themelore dhe ligjet ndërkombëtare. Ne të gjithë jemi në dieni që Rusia po përqendron forcat e saj për një hakmarrje jo vetëm kundër Ukrainës, por gjithashtu edhe kundër Europës dhe botës së lirë. Në mënyrë që ta mposhtim një armik të tillë, suksesi në fushën e betejës nuk është i mjaftueshëm. Duhet të rikthyer besimi në Europë, besimi në Europën e lirë dhe të paqes, si dhe në Europën e bashkuar, përmes fuqizimit të institucioneve tona.